Policia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka arrestuar një shtetas shqiptar nga Patozi i shpallur në kërkim pasi tentoi të vriste dy persona. Bëhet fjalë për Lulzim Sinaj, 40 vjeç, i cili ishte dënuar me 25 vite burg për dy vepra penale, vrasjen e rrethana të tjera cilësuese kundër dy ose më shumë personave e mbetur në tentativë, si edhe prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit. Këtë të gjelu bë ekstradimi i tij pas bashkëpunimit të Interpol Tiranës me homologët amerikan nën koordinimin e shërbimit të sigurisë diplomatike pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Ngjarja për të cilën akuzohet ndodhi në Ballç në vitin 2017 e më njëherë pasi kreu krimin Lulzim Sinaj u arratis nga Shqipëria, duke përfunduar në kontinentin e largët në mënyrë që të shpëtonte dënimit të gjatë për 25 vite burg dhënë nga gjykata e rrethit gjyqësor në Fier.